Djali dhe Reja e shyhrit e Behlulit morrin pjesë në një dosëm. Ata e morrin gjithë vëmendjen me dukjen. Kushtrim Salihu, i biri i këngëtores shyhrit e Behluli, është bërë mjaft i njohur që nga koha kur krijoi lidhje. Ai, bashkë me të shoqen Leartën, u vendosen plotësisht në qendër të vëmendjes që nga fejisa e tyre. Kushtrimi nuk duket të jetë i interesuar për vëmendje, ndërkaq e shoqja e tij nuk e shpërfill popularitetin. Çifti në këtë foto shkelqejnë për krah njëri tjetrit. Si gjithmonë, fotot e tyre vijnë nga dosma e ahinxhe të ndryshme. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.